أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات وما في الأرض، ولا يؤذيه حفظهما، وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،
نبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit, falëndërimi i takon vetëm Allahut, krijuesit të gjithësisë, vetëm Allahun falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatin ton dhe urimin më të mirë ja përcjellim të dashurit ton, Muhammedit alaihi salatu wa salam, familjes së ti të ndëruar dhe kushdo që e ka ndjekur, e ndjek dhe do të ndjek uzimin e ti, sallallahu alaihi wa sallam, deri në ditën e gjykimit. E falëndërojmë Allahun krijuesin e madh që na dha këtë mundësi, që sonte në këtë natë ne të mblidhemi këtu në xhamin xheneti, të përmendim Allahun subhanahu wa taala, ta falëndërojmë dhe ta madhërojmë atë, ta përmendim të dashurin ton Muhammedin alaihi salatu wa salam, ta kujtojmë dhe të kënaqemi dhe të përmallohemi me fjalët e tij, me kujtimet që ai na i ka lënë në jetën e kësaj dynjaje. Vëllezër të dashur, pranishëm në xhamin, normalisht ju e kuptoni këtë lloj anomalie që ne kemi në fillim të këtij programi për shkak të masave të rrepta, po na duhet që sa herë që dikush do dalë me folur diçka këtu, të pastrohet, dezinfektohet vendi siç duhet, po ashtu maskat që ju i kendi dhe në vendet duke qëndruar në këtë pozicione larg njëri tjetrit, janë disa kushte të reja që tashmë janë bërë të ditura për ne, por e lusim Allahun subhanahu wa taala që këto problematika të kalojnë sa më lehtë dhe inshallah me lejet Allahu subhanahu wa taala të gjithë ne të gjejmë shpërblimin tek Allahu subhanahu wa taala. Vëllezër dhe motra që na ndiqni drejt për së drejti nëpërmjet faqes në Facebook, ju përshëndesim me përshëndetjen e bukur islam dhe ju të pranishëm gjithashtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimi, mirësia dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala qoftë mbi të gjithë ju. E lusim Allahun e madhëruar që ta zbresim mëshirën e tij tek ne, të na falë, të na mëshiroj dhe të na bëj për robërve të tij të dashur dhe për robërve të tij që i fal, i mëshiron dhe me xhenetet e larta i përkëson. Vëllezërit e mi të dashur, para se më shumë 1400 vitesh, në një natë për nedve të kësaj dynjaje, në natën e errët po qëndron të një burr, i vetëm në një shpellë. Qëndron të dhe mediton të për Allahun e madhë krijusin e gjithësisë. Mediton të për atë që krijoi qiejt dhe tokën. Mediton të për bukuritë e kësaj dynjaje. Por në të njëjtën kohë, mediton të dhe për dhimbjet që i shkatonin njerëzimit pa drejtësit që ndodhin në këtë botë. Dhe duke qenë në këtë çaste, në muajin e shenjtë Ramazanit, duke qenë ky burr vetëm në natën e errët dhe të asaj dite, kur po zbardhet dhe po dëgjohet fjala e Xhebrail Eminit, Iqra, lexo, lexo me emrin e Zotit tënd i cili të krijoi ty. Dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte ky burr që po qëndronte në këtë natë, po i thotë: unë nuk di të lexoj. Dhe vazhdon historia, vëllezërit e mi të dashur, prej kësaj nate të bekuar, kur Allahu subhanahu wa taala e përzgjodhi zyrtarisht dhe e promovoi dhe e publikoi Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam si udhëzues i njerëzimit nga errësira në dritë, vazhdon të eci drita dhe nuri që e përhapi sot e kësaj dite. Sa e shajtën, sa e lavdruan, sa e munduan, sa e lartësuan, sa ja bën të gjithat ligat, mirë po Allahu i madh e ngriti lart dhe do ta ngrej pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam. Ne sonte vëllezërit e mi të dashur kemi një musafir të veçantë. Ai është një hoxh i cili prej disa kohësh me stafin e radio televizionit Pendimi ka nisur të realizojë një emision i cili është me disa seri të ndryshme. Është një emision i cili flet për këtë fjalë që unë e përmenda në atë natë që erdhi Muhamedi alayhi salatu wasalam. Për fjalën lexo dhe është fjala e Kuranit Kerim. Dhe ka filluar hoxha i nderuar, hoxha që e kemi musafir sonde, hoxhën e xhamisë Oaza Xheladin Lekën, i cili ka filluar të regjistron dhe takon me hoxhallar dhe afëzë të ndryshëm, të cilët e kanë mësuar fjalën e Kuranit Kerim. E kanë mësuar dhe e kanë përvetësuar, jetojnë me të
punojnë me të, knaqen me të dhe gjenë rahatin me Kuranin Kerim. Normalisht për këtë temë që ne kemi titulluar Jeto me Kuranin, do të flasë gjërësish hoxha jon, i cili ka ardhur për të nderuar ne dhe e falendroj në emër të kryesisë së xhamisë Xheneti dhe në emrin tim personal për dhe xhamatit, i cili është sonte i pranishëm për presmarin e ti dhe përgjigjen e ftesës. Gjithashtu e falendroj dhe në emër të një xhamati, pjesë të xhamatit tjetër, të cilët nuk patën mundësi që të ishin sot në këtë tubim për shkak të rrethanave të krijuar, e lusim Allahun subhanahu wa taala që hoxhën, kryesin që ai ka ardhur dhe vëllezërit që e kanë shoqëruar, Allahu subhanahu wa taala të shpërblen në jetën e kësaj dynjaje, rrugën e tyre si në ardhje dhe në kthim dhe gjatë gjithë jetës së tyre, t'ua bëj atyre dhe neve dritë me dritë Allahut subhanahu wa taala. Vëllezërit e mi të dashur, unë nuk po marr më shumë kohë për të fol për këtë temë, sepse hoxha është përgatit dhe do të flasë histori inshallah të bukura, të cilët i ka jetuar. E ftojmë hoxhën e nderuar që të marr fjalën e tij, por njëkohësisht edhe vllahun ton, i cili është gjithmonë i predispozuar të pastron dhe të rregullon nga ana higjienike, dhe nuk dua të harroj dhe lindin i cili nisi të kënonte disa sure, mirë po emocionet vëllezërit e mi të dashur nuk janë të lehta të flasësh përpara popullit, përpara njerëzve, bën atë që dridhet pak, mirë po e përgëzoj se ka filluar të arrijë të lexojë Kur'anin Kerim dhe ka arritur deri në gjysmën e tij. E lut Allahun subhanahu wa taala që lindit dhe vëllezërve të tjerë t'ia mundsoj leximin e Kur'anit dhe ta bëjnë hatme dhe të fitojmë shpërblimin nga Allahu subhanahu wa taala. Atëherë vllau jon Recep vjen dhe pastron dhe përgatitet hoxha inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahun azza wa jall e falenderojm siç e meriton madhria e tij. Përshëndetje për zemrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojm dhe secilit musliman që ecë pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri sa është gjallë në këtë botë. Si që është edhe rëndi, para se me fillu me ligjeratën cilën e kemi përgatitur për sonte, desha dhe unë në emrin tim dhe në emrë të xhamis, ti falenderoj kryesin e kësaj xhamie, zbashku me hoxhën Suleiman Rustemi, i cili në mënyrë të vazhdueshme na kontakton, është aktiv, dhe me një fjalë na jep shancën edhe neve që mu taku me xhamatet të ndryshme këtu në për Zvicër, kudo që ai është imam. Zoti e shpobleft për angazhimin, për mundin, për dëshirën, për vullnetin që e ka, gjithashtu edhe gjithë vëllezërit e tjerë cilët kanë ardhur me marr pjesë këtu, mu taku, me dëgju diçka ndoshta, me përkujtu diçka njëri tjetrin dhe së bashku inshallah siç jemi bashkuar në këtë vend, na mëshiroj Allahu Azza wa Jalla dhe të na bashkojë në xhenetin e tij të larta. Tema për cilën është përcaktuar që të flasim në bashkëpunim me hoxhën është njëra ndër temat që te unë vazhdimisht kur
dua të flas për këtë temë, që çdo herë I kam dy ndjenja që më shoqërojnë vazhdimisht derisa ta kryj këtë fjalim. Ndjenja e parë është ndjenja e frikës. Dhe ndjenja e dytë është ndjenja e turpit, e marrës. Frika për arsye se jam duke fol për diçka që krejt dynjajën me mbledh prej Ademit alayhis salam deri te njeri I fundit është pak. Dhe nuk kanë mundësi me ia dhon hakin as përse afërmi asaj për cilën jam duke fol. Madje Allah thot se ku të ishin mbledhur gjithë njerëzit dhe gjinët që të sjellnin diçka sikur Kur'ani nuk kishin pas mundësi me sjell edhe sikur të gjithë të kishin ndihmuar njëri tjetrin. Dhe kjo në vetë vete e krijon një frikë të secili që don me fol për këtë çështje. Dhe marrja ose turpi për arsye se secili pastaj kur lexon dhe në këtë rast unë dhe kur dëshiron që të flas diçka për këtë temë e sheh mangësinë vetë vetën e tij. E sheh që karshi fjalës së Allahut azza wa xhel jemi të mangët. Karshi fjalës së Allahut azza wa xhel jemi minimal. Karshi asoj që e meriton fjala Allahut azza wa xhel jemi shumë larg. Andaj edhe kjo ndjenjë ka me shoqëru se cili njeri që don me fol për këtë temë. Të dëruar vëllezër, si që filloj edhe hoxha, Allahu azza wa xhel dëshiroj që për mes fjales së ti përfundimtare, e që nuk ka fjalë më pas saj, ta vendos një rend të ri në tokë. Rendi I ri në tokë është vendosur që 1400 vite. Dhe këtë rend musliman në mënyrë të vazhdueshme e kanë trashëguar njëri pas tjetrit. Allahu thotë, kul ja'akum nurun min Allahi wa kitabun mubin, jehdi bihi Allahu men ittaba ridwanahu subul as-salam. Thuaj, ju erdhi nga Allahu një dritë dhe një libër I qartë. Allahu përmes ti I udhëzon njerëzit rrugëve të paqes. Allahu azza wa jalla këtë Kur'an e ka quajtur dritë. Kur'an e ka quajtur shpirt. Wa kadhalika awhayna ruhan min amrina. Ma kunta tadri ma al-kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran tamshi bihi bayna an-nas. Dhe ky është shpirti që ne ta kemi dhënë ty. E ti Muhammed alayhis salam drejtohet Allahu nuk e ke ditë se ç'është libri dhe nuk e ke ditë se ç'është besimi, por ne ta kemi dhuruar këtë. Të ndëruar vëllezër, nëse Kur'ani është shpirt, dëmë të thotë që Kur'ani jep gjallëri, Kur'ani jep jetë, për arsye se shpirti I jep jetë trupit. Trupi pa shpirt nuk ka funksion. Kështu edhe jeta e njerëzve si përfaqën e tokës, pa e pas një livezës, I cili është shpirti I saj në këtë botë, ata nuk kanë funksion. E nëse kanë funksion, ata pastaj kanë një funksion të mbrapsht. Nëse kanë funksion pa këtë shpirt, ata pastaj kanë një funksion të mbrapsht. Për këtë arsye Allahu azza wa xal, ata persona që nuk e pasojnë dhe nuk gjallërohen me këtë shpirt, çfarë thot? Thot: "Wa man a'rada an dhikri, fa inna lahu ma'ishatan danka, wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira? Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha." O këdhalik e ljo me tunsa. Allahu njerëzit që ja këthejnë shpinën Kur'anit, I ka përshkruar se ata janë të verbër. Ata nuk e shohin realitetin dhe hakin që Allahu azza wa xal e ka zbrit në si përfaqe dhe tek njerëzit. E shkaut Allahu, këta persona do të rinjallën ditën e kiametit të verbër. Për arsye se sytë në aspektin fizik I kanë pas në këtë dynja, por sytë e zemrës nuk I kanë pas. Dhe për këtë arsye Allahu azza wa xal në botën tjetër, atyre do t'ja u merr edhe sytë e kokës. Dhe ata pastaj nuk do të shohin. Dhe do të mbesin duke u sillur vërdall në atë ditë të madhe, në atë ditë të trishtueshme, duke mos pasur mundësi, dituri ka t'ja mbajnë.
për arsye se pastaj në atë botë ju ka humbur shikimi I syve të ballit, pasi që në këtë botë ju kishte humbur shikimi I syve të zemrës. Allahu Azza wa Jall, në Kur'anin fisnik, I tregoj të gjithë njerëzve, se që kjo është sistemi I jetës, që tu kush donë ta gjenë udhëzimin, që tu e gjenë udhëzimin. Inna hadhal Kur'ane yahdi lilleti hiye aqwam. Kur'ani udhëzon në çështjen më madhore, në formën më superlative, në mënyrën më të bukur dhe më të çmuar në çdo çështje të jetës. Allahu thot, Kur'ani udhëzon në çdo gjë që është më e mira. Allahu nuk po thot që Kur'ani udhëzon në aspektin e lidhjeve farefisnore në çdo gjë që është e mira. Në aspektin e marrëdhënieve me kujshiun në çdo gjë që është e mira. Në aspektin e vëllezërve mes vete, në aspektin e njerëzve në punë, në jetë, jo, Allahu po e lën në mënyrë të përgjithshme. Për me na tregu të gjithë neve, se kjo forma më e mirë, shembullore e udhëzimit Kur'anit, është në çdo pore të jetës njeriut. Andaj edhe dietar thonë, ai I cili e gjen udhëzimin, ai I cili e kërkon udhëzimin, le ta kërkoj në Kur'an. Ai I cili e kërkon dijen, le ta kërkoj në Kur'an. Ai I cili e kërkon pastrimin e zemrës, le ta kërkoj në Kur'an. Ai I cili e kërkon ngritjen e nivelit të tij në aspektin e moralit, le ta kërkoj në Kur'an. Dhe çdo kush që pastaj mundohet me ia kthy shpinën Kur'anit dhe me gjetë dikun tjetër, ai ka humbur, ka devijuar nga rruga që Allahu Azza wa Jall për të e ka shkruar. Dhe për këtë arsye, njerëzit në botë që mundohen me gjetë udhëzimin jashtë rrugës së Allahut Azza wa Jall, shumë prej neve I kemi vrejtur në rastet të caktume, se ata shëndrohen në gjendje të rrezikshme për njerëzit në përgjithësi dhe për vetë vetën e tyre në rand të parë. Madje Allahu këto njerëzit të kanë humbur rrugën, për fat keq I përshkruan, për fat keq të gjendjes së tyre I përshkruan me një përshkrim interesant. Thot inhum illa kal an'ami bal hum adall. Ata thot janë sikur kafshët, madje janë më të humbur. Ata njerëz që ja kanë kthy shpinën Allahut Azza wa Jall. Ata ka mundësi me jetu një jetë që I ngjason jetës shtazarake. Cila është jeta shtazarake? Cila është jeta shtazarake? Knasia e barkut, knasia e epshit dhe knasia e trupit. Çto trija? Çto fillon jeta e këtyre dhe çto përfundon? Çto është synimi I tyre dhe çto është pikë synimi dhe rezultati? Kurse ata të cilët e majnë udhëzimin Allahut Azza wa Jall, ata nuk I lanë dhe kjo është shumë më rëndësi. Ato nuk I lën anash udhëzimet e Allahut qoftë edhe për kënaqësinë e tyre. Qoftë edhe për kënaqësinë e trupit. Qoftë edhe për kënaqësinë e barkut. Qoftë edhe për kënaqësinë e epshit. Allahu gjithsa këto I ka lënë në dispozicion tonin. Por ka thonë, duhet me boli një nivelizim. Duhet me boni një balancim. Ai balancimi bëhet kur ti po ashtu kujdesesh që më ia dhon kënaqësinë edhe shpirtit. Për asyrë se shpirti ka zbrit për Allahu si dhurat për trupin tëmë, I cili është peloqit, I cili është galoqit, dhe I cili kërkon vazhdimisht me qenë loqit, I cili kërkon vazhdimisht më ka për loqit, I cili kërkon vazhdimisht me marrë diçka për loqit, për dy njës, kjo është trupin njërit, do në mundgjit më këthy të baza për ku kriju, për loqit, dhe do në më këthy prap loqit, Allahu thot ngritë në altë, Ngretu në alë se të shpirtin të akumë zbrit për qilit. Shpirtin të akumë zbrit për naltit. Dhe nëse do në mungrit moralisht, nëse do mungrit mentalisht, nëse do mungrit me vedije, me çdo gjë njëtën tënde, hëpë për pjet, mos bërë të posht. Arrije qilin dhe yët në qil, mos I mirë loqin dhe gurë që janë në përtok. Jo, shko matë naltën, së në e matë naltën. E Allahu Azza wa Jall ngritjen shpirtërore që na thirr neve përmes Kur'anit e ka zbrit drejt pe qiellit për me tregu se na duhet më ngrit. Kurse krijimi trupor është prej tokës, për me tregu se kjo çka është poshtë është e ulët. Kjo çka është poshtë është e pavlerë. Kjo ty të vynë sa me të krypun, kur gjë më shumë jo. Trupi të vynë sa me të krypun. Me vdekjen tonë dhe përfundon trupi jotë. Ska më kur një pavlerë. Ska mu kuni farënësie.
kurse shpirti ngritet te Allahu Azza wa Jall. Dhe shpirti jot vazhdon me qen, ai objekti përgjegjës kryesor për ty, derisa ditën e kiametit para Zotit. Dhe çaj trup që i kthehet shpirtin tot përsëri, ai do të vinë një trup i ri që Allahu do ta krijon për sesin prej neve, kurse shpirti do mbetet ai që ka qen. Dhe shpirti do të jetë për gjithmonë në xhenet ose në xhehenam. Andaj të ndërua vlezër, Allahu Azza wa Jall e ka zbrit këtë Kur'an për me bo që të balancimin jetë. Andaj kush don me jetu me Kur'anin? Kush don me jetu me Kur'anin? Kush don me jetu jetën më të mirë? Kush don mu knaq dhe me bo që të balancimin jetën e ti? Mi allon si cilës hakun që e meriton? Ai person do që të indëgjoj këshila që Allahu Azza wa Jall i ka zbrit këtë Kur'an. Për arsye se si thash, kjo është sistemi jetës. Kurani është sistemi jetës. Kur e themi na sistemi jetës, nuk është një fjalë që ne na e kena gjetë një fjalë, një tokë fjalë që shtu për na pëlqen me thonën. Nuk është kështu. Kur themi na sistemi jetës, do me thonë, Kurani duhet me qenë udhërrëfyesi joti, prej ku derti pe shpis, deri ku të kthehesh, e deri ku të bësh me fjet, e deri ku qosh pe gjumit. Çka do të thotë sistemi jetës? Do me thonë ty me të rregullu gjithë jetën me çdo çështje që ty të nevojitet gjatë jetës. Dhe ky pastaj do të jetë shoqëruesi yt më i miri jo vetëm këtë dënjë vllazni. Po edhe në natën e varrit. Po edhe në ditën e kiametit. Po edhe kur dish para Allahut Azza wa Jall. Sure që i kem mësuar për këtë libër. Ajete që i kem mësuar për këtë libër do të jenë shoqëruesi jot më i mirë. Për arsye se ato do të dërmjetësojnë për ty, atëherë kur të lojnë edhe familja jote. Atëherë kur ikin prej teje edhe gruaja jote dhe fëmijët e tu. Atëherë kur të çojnë me një vend edhe krejt distancohen prej teje. Vjen që ky Kurani edhe ndërmjetëson për ty te Allahu Azza wa Jall. Dhe ditën e kiametit vjen që Kurani çka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ngrit njerëzit në gradë të larta. Dikush shkon më lart, dikush më lart, dikush më lart çfarë sa din Kurani. Dhe më thonë Kurani po të ngritë dhe të Allahu Azza wa Jall edhe gradat po të ngritë në gjennet. Andaj, ai që jeton me Kurani këtë dënjo, atë person do të shpërblej Kurani duke jetuar me të në momentet më të fështira të jetës të ti. Pra syrë se jeta nuk përfundon me vdekje. Në realitet, jeta fillon me vdekje. Që hëtë Allahu për atë njerëzit që do të pendohen ku do të vdesin, Ja lejteni qaddamtu li hayati. Ah, mirë për mu, sikur të kisha punu për jetën tem. Mas e vdesim. Ah, mirë për mu, sikur të kisha punu për jetën tem. Për cilën jetë? Për ata shka ashtu ardhë. Sikur të kisha punu për jetën shka ashtu ardhë. Jo, kjo shka shkoj. Kjo shkon sa qelim shetë sytë. Sikur të kisha punu për jetën shka ashtu ardhë. Qështu po mërzitën ata persona që e kanë pa përfundimin e tyre të keq, që ka thënë Allahu Azza wa Jall në surën Fajr, këtë ajet që e lexova. Por sikur të kisha punu diçka për jetën që ashtu ardh. Por arsye se çatëherë fillon jeta. Dhe me të drejtë, disa për dietarëve tonë të moçëm kanë thënë, njerëzit përderisa janë këtë dynjë të gjallë, në realitet janë të vdekur. Ku të vdesin, zgjohen. Henes zgjohen çatëherë. Për arsye se angazhimet e jetës, zbavitjet e jetës, hutia që na jep jeta, ti duku sikur që je i vdekur, ose sikur që je në gjumë. Duku sikur me pas një perë dhe syve. Ku të vdesësh dhe ta shesh realitetin henez, gjërave, me syrin e zemrës, kur të zbulohet që kjo perë dhe, që atëherë thu, vërtet ku shtë pas mi qenë me një ëndër të thellë. Vërtet pas mi jetu me një ëndër të thellë. Se tash po e shohmi se çështja ku ka shumë serioze. Allahu Azza wa Jall edhe Kur'anin e përshkruan si libër serioz. Çka thot Allahu Azza wa Jall Kur'an? Thot innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Kur'ani është fjalë që i ndon gjërat. Nuk është një fjalë që thuhet ban edhe çështu ban edhe çashtu, çish doin le të bëjnë kur çish doin le të bëjnë sicili. Ja nuk është kjo Kur'ani. Kjo nuk është ligji i Allahut, kjo nuk ka libri i Allahut. Kurani është çka i ndon gjërat dhe nuk është hajgare, nuk është loj. Për këtë arsye dietart, kur e kanë marrë me lexu fjalën e Allahut Azza wa Jall, Kur'anin,
shumë prej tyre njën friksu kërë kanë pas, kërë kanë marë, kanë kopë Koranin dorë. Vallahi, edhe mos me ti majtë durë të tua, mos me ta majtë Koranin, nuk ka qëdi. Një musliman që e kupton rëndësinë e Koranit nuk ka qëdi. Në ndëruar vlezër, kërë i ka zbrit që këj libri i madhë pejgamberit a.s. Ka zanë Aisha në Sahihën e Bukhariut. Sot kërë i ka zbrit që këj libri, që të ajete që na i lexojmë sot në kokër shpinës, që të porosit Allahut, që të beslidhje që Allahu i ka thënë për njerëzit, kur i kanë zbrit pejgamberit alayhis salam, nëse ka qenë dimër, Aisha ka thonë, u njerësit dhe i kanë pikë djersht. Prej peshës rëndësisë madhe që e ka pasur fjala Allahut. Thot sahabiu dihet el kelbi. Thot një herë i ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një ajet për deri sa ka pas kokën e ti në prehrin tim. Thot prej rëndësis fjales a Allahut, desh mu duk se o më shkoj këmba, nuk e kam më këmbën. Prej rëndësis e fjales a Allahut që ka zbrit, mbi pejgamberit sasem në të momente. Kjo vazhni është rëndësi praktike. Por çfarë rëndësi e ka fjale a Allahut a Zewajel në aspektin e jetësimit me të, në aspektin e mesajëve, në aspektin e urdrave që përmbajnë brenda, që përmbajnë brenda këj libër. Qëfar rënsi jetë madhe ka? A të qëfar rënsi jetë madhe ka? Aja rënsi që Allahu Azza wa Jalla ka zënë Kur'an. Inna aradna l'emanete ale s-samawati wal ardi wal gjibal, fe e bejne e jahmilneha, wa e shfëqna minha, wa hamelha l'insanu innehu kena dhalumen gjahula. Na këtë porosi, amanetin dhe në mesin e këti amanetit është fjale Allahut. Ja kina paracit kodrave, ja kina paracit kodrave, ja kina paracit tokës dhe të gjitha, dhe qejve dhe gjitha këto kanë refuzu me marë. Wa ashfaq në minha, ju në tut me marë këtë përgjësi. Ju në tut me marë këtë përgjësi. Wa hamelëha lë insanu innehu kene dhalumen gjehula. E këtë përgjësi e ka marë njeri ju. Këtë fjallë të Allahut, bisupe e ka marë njeri ju. E ka marë une, edhe ka marë filoni, edhe ka marë ti, dhe si të një që jena shtu në gjami. E kina marë që të përësi të Allahut, bisupe. Edhe na, që të fukaro, që të njës të dopt, i nga të munu me që një fjallë të Allahut që s'kan mujtë me majtë në kodrat. I nga të munu me a tregu tjerve një fjallë zotit që s'kan mujtë me majtë toka. Që s'kan mujtë me majtë qili. Për shak peshës madhe që ka dhe porosit e mdoja që janë në këtë libër të shajtë. Dhe zëtë dashër, përgjësia që ne kemi marë, në bisupet e tona, nga fjallë Allah të zëvëgjel, i është shpat me dy teha. Është shpat me dy teha. Nëse ti nuk din me përdor mirë, ajo ty të përdor. Nëse ti nuk din me prej me ta mirë, ajo ty të pret. Për këtë asyë djetarë që ta jetë kërë kanë komentu, që ta shka e ledzoha tash dhe më honë, që të amanetin, kanë thonën, kjo është për njerën të klifën vë të shrifë. Kjo është ngarkes dhe nderë. Nëse e qonë mirë që fjojnë e Zotit në vendë, vëllahi nderë matë madhë, nuk ki me pasë kur njëtën tënde. Nëse e banë mirë, a më edhe vakia Zotit mësë me bajtë mirë, vëllahi në dëshkeme dhe ngarkes matë madhe, s'ki me pasë asë njëherë njëtën tënde. A shpat me dy teja, tu dy unë të atë rezikë. Andaj, të ndërrua dhezër, për me aditë mënyrën, vlerën, qasën, këti libit matë Allah të zogjen, për me ditë qështë duhet në mullë,